Gani met Meta, njihuni me njëri unë me të suksesshëm të ditëve të sotme. Businessman, slash, intelektual, slash, aktivist, slash, si përmarsi vetëm në Shqipëri të cilit nuk i figuron emri në asnjë aferë korruptive. A, bravo. Kjo edhe për faktin se e ndryshon emrin çdo muaj. Gani met Meta, filloi karrierën si një punëtor i thjesht krau në Selanik, por shumë shpejt mori drejtimin e kompanisë ku punonte. Pasi pronari ekzistues u nda nga jeta në mënyrë të papritur. Papritur pasojë, shiko. Dhe la pasi letër kuthuej se kompanin ja linte amanet met metës. Me shkrim dore. Jashpër e kërkues, hera herës edhe mizor në ambientet e punës, por njëkohësisht edhe i ëmbël, i qeshur dhe bujar para kamerave. Para kamerave. Nuk ka frikë të tregojë fytyrën e tij për hipokriti. Po duhet guxim. Gani met meta. Njeriu që ka lënë gjurmë në historinë shqiptare. I pari që shpiku formulën e firmave piramidale, po edhe i pari që humbi në to të gjitha lekët e tij. Gjenio, gjenio. I angazhuar që nga 98-a me të gjitha partitë politike. Kuptoi që pasioni i tij vërtet ishte korrupsioni. Ja, më në fund, shumë vonë kuptoi. Gani met meta. I kemi në linjë njeriu në ideve inovatore, besi, ha. Ganiu, ganiu. Po, mirëmbrëma zoti Gani, mirë se të gjetëm. Po çfarë tersi keni qëma çuna dhe ju? Çfarë dalo po ky? Nisë direkt me tersë, çfarë faj kemi ne? Kemi bërë. Po sa fillova të hedh rjetat e mia. Botën e mesjes e të lajmeve, të gjoni çfarë ka ndodhur. Çfarë? Çfarë ka bërë kjo? Rritet përqindja e njerëzve që po ushmangen lajmeve. Shi, shi, po si ushmangen? Çfarë do të thotë? Po si hyjsaj te goli i dytë me Italinë orlla, kështu po ulin kokën. Ta lëm këtu muhabet në hyjsaj, ka mundësi apo ndaj, se merr dhe shembull. E, po thojse 4-10 njerëz, 39% në të gjithë botën. Me statistikën. Kan thënë se ushmangen lajmeve ndonjëherë me qëllim. Me qëllim. Po, edhe ti na bën fajtor ne për këtë. Jemi tersi, mos i ti tersi. Po, çfarë tersi jeni? Po, pra, po. Sa fillove ti na ktheu krahat bota me problemin. Po gjithsesi shiko, mos u mërzit se nuk e kanë me ty personalisht tash. Po, pra, po. Ti ke biznese, ide ke plot, kështu që nuk ngelesh pa gjë, mos e çaj kokën. Po normalisht që nuk ngelen pa gjë, ose ka problemet e vetja, kupton? Unë e kam te populli. Ne, pra, te populli e ka ajo ti shok. Po pse çaj ke hall mos ngelet populli pa informuar? Ngelen pa lajme njerëz thotë. O çuna, me lajme ishte kollaj mor vlla. Ua bën kokën dhall direkt. I manipulon si të thua. Gjithmonë ku ty atë ka hallin. Po kurse tani duhet të kthej prapë në mënyrat e vjetra. E pra, për fat keq. Është regres shoqëror, prandaj më vjen i nat mua. Çka regres shoqëror fakti që nuk manipulon dot popullin. Po, në këto mënyrat e vjetra si janë apo? Po këto dihen më çuna tani. Po thas me miell e kërcënim e familje. Ja, dru kokës po. Ore mua nuk më pëlqej fare këto gjëra. Po, po. Por na detyron vet populli të votojë. Ja, ata e kanë fajin. Ata poshtër ata po gjë. Po, gjithsesi ende shpreska ti ganise. Shumica vazhdon lexon lajme, nuk është ngelin njerëzit pa lajme fare. Të vinë vetë lajmi ballit s'ke çaj bën, kështu që. Tani, të paktën ky lajm i radhës është shpresëdhënës. Fali. Lajm shpresëdhënës. Është qyr zoti, hajde. Prit, mbani vesh këtu. Hajde, jepi. Matura 2024 publikohen rezultatet e provimit të gjuhës suaj. Edhe? 952 maturant kanë marrë notën 4. E ti e thua i lumtur këtë gjë, ha? Është shpresëdhënës thotë. Po, po. Kan ngelur, po pse thotë? Kan ngelur më pak se vjet, ha? Po jo, mos e kanë ngelur më shumë këtë vit, mos. Po më keq akoma. Po prit, po thuaj se 1000 veta, kupton? Jo, po. Po përderisa ka ngelur në anglisht, që ka pyetje të tipit what is this? This is special, kupton? Imagjino sa të pa interesuar janë për jetën. Edhe? Këta manipulojnë si plastelin çuna. Ktu që nga shpresa ti. Shiko, shiko, tipo. Ore, po mirë, shumë e çuditshme ka qesh në anglisht, se janë gjithkohës në kontakt, jo me filma, jo me këngë. Po pra, çdo gjë tani në telefon anglisht është në televizor. Po kush e ka filma tani? Këta do shohin filma. Arrin gjithë ditën shohin video 15 sekondë me shale me cica. Pa iko. Ke koti ka për të anglisht. Ore, po na thuaj në gjuhë shqipe se kishin dalë, pa mirë në gjuhë tuaj. Si mendoni ju se kanë dalë? Si mendoni? Po tani gjuhë nënës. Po tani kur ngelen në anglisht, do ke ngaluar në shqipe? Po pra, s'është thënë, nuk është thënë. Po ashtu duhet të ishte gjuhë nënës të vjen kështu si më natyralisht. Po pra, normalisht. Ore, natyralisht të vjen ajo se sa për komunikimin në bazë, kupton? Një mëngjes mëngjes apo ndonjë eshar nga fisi. Po nuk është natyrale të di robi kohën e kryer të drejtë, kupton? Nuk ekziston kohë e kryer të drejtë, çfarë po thua? Po ngatron çik konceptet më duket. Hajde më tani se ju gjotarë më vjen ju. Tani gjotarë, gjotarë thua, gjotarë. E gjotarë thio. Tani dëgjoni lajmin tjetër. Dëgjoni lajmin tjetër. Tani panik në rrugën e Arbrit. Shkon mbi BMW makinë. Disa të blagosu. Po pra, e rëndë të kjo të si qaj. Kaj, tragedike. Qa ti bësh, morla? Ore, nuk vënd më njerësit, morquna, jo. Shtive ka. Pse?
Po aty ku bie gur, aty shkoj fusi makina. Po ça po thuash e kundërta bie gurja ti ku kalon makina ça. Edhe këtë do justifikosh tani, ça po thënë. Nuk mund të fajsosh njerëzit tani këtë rast ça po thua tani, s'më bësh kaqjos. Këtë fajsoj ju. Kë? E keni kollaj ju. Rastja shtetit fajin. E pra kollaj. Jo rastja kompanive, po jo mër burr. Ata e kanë bër punën, a kupton ti? Po dalo kur e bën punën ata, po bien gur në mes rrugës, sa kanë bër punën ata. Puna edhe ishte po të vinin edhe në një rjet aty që mos binin gur, do ishte mirë minimumi. Ore punën e kanë bër ata çuna. Unë jam shumë i bindur që atje ka tabela, kujdes, bie gur. Ka tabela, kështu që por pati tabele ke mbyllur mua bete. Si mund të bësh kujdes kur të bie guri mbi kokë tash? Po, ç'a do të bësh? Mëson nga makina më rla, më në vro. Po, po, normale. A je shofer apo jo? Shiko pas qyra, ta ndej këtë ose ngri kokën. Bie do i gur apo jo? Po, mos shiko rrugën, po shiko lart kur bie gur apo pe tabelë. Po, tani. E pata të rastin e fundit jum te Formula 1. Ç'a rasti? Ore ishte me 320 i biri botës. Në orë. Ju shmang makinës në 100 sekonda. Pa. Çapo thua, çapo thua. Duhet të bëhemi të gjithë pilot Formula 1 tash. Ata e kanë profesionin, janë profesionistë, kanë profesionat e gjitha. Që pastaj këta kur ka rreziqe të tilla rruga le mos e hapin fare. Po bra. E pra që të filloni të angoni prap ju. Pse s'na ka hapur rrugën neve, a kupton? Po lare tani mos se ky popull nuk di ç'kërkon. Po ora nga do të rrotullosh popullin gjelës, po. Çka, ky popull kërkon mos i bien gur në kokë të pak. Është kërkesë minimale. Atëre mos kalo atje ku bie gur valla. Zgjidhje minimale. Po bjeri nga deti, s'ka gur. Ore, unë se kuptoj se çfarë nuk kuptoni ju. Më shumë e qartësh, po. Ore, një sekond, sa është ndeshja e njëjtë? Paloni këto tani. Çfarë ndeshje? Ndeshja tani Itali-Spanjë. Po, po, po. Ne pra sa tani se me Budavice kotot, po. Ku ta shikojmë ne, jemi në emision. Po, ne po flasim me ty, çfarë po thua tani? Ore, edhe kjo është shumë e thjesht, shumë e zgjidhshme, a kupton ti tani? Unë po shkoj një të jetë një sy sa është, e do vi prap. Fazdoni ju. Po, jo, jo. Kena i lekë kështu, kaq ishte. Po le mos u them apo ashtu, rrosh. Hajde, erdha, erdha.